Përshëndetje, miq të Bit, mirë se vini në një tjetër video në BitTube. Në video në sotme do të bëjmë diçka ndryshe që ndoshta do ta kthejmë në diçka më të shpesht, analizën apo review-n e një reklame shqiptare. Sot do të ndalemi tek një reklam e Alt Telecom, që ka titullin Mobile Wi-Fi dhurat me Supermix Internet. Ndjeki më parë video dhe pastaj e analizojmë së bashku. Po. Bravo. Mam. Koma. Po gati, ne do të shkojmë për piknik. Piknik. Lëritekat, do kesh internet, sepse kemi Wi-Fi me vete. Si ta marrësh internetin me vete kudo ku shkon? Merr pajisjen Mobile Wi-Fi dhurat. Merr edhe internetin e shtëpisë. Okej, është një reklam e Alt Telecom e realizuar në shtator të 2020-s. Dhe ajo që dua të ndalem sot është tek një pjesë mjaft e rëndësishme që kompanitë duhet bëjnë. Dhe është dhënja e mesazheve më të rëndësishme se sa produktet që do të shesë. Ka shumë kompani që e bëjnë këtë gjë. Themi për shembull Mastercard është një nga kompanitë më të mëdha në botë dhe të gjithë mbajnë mend për reklamën. Disa gjëra nuk kanë një çmim, për të tjerat është Mastercard. Pra, mesazhi që jep është më i rëndësishëm se sa vetë produkti. Ajo thotë që produkti im nuk është për gjithçka. Në çdo rast, janë disa gjëra që produkti im nuk i mulon dot sepse janë më të rëndësishme se sa produkti im. Dhe në reklamat e saj jep pikërisht këto rastet që ndjenjat zakonisht janë më të rëndësishme se sa parat. Por çfarë bën Alt Telecom në këtë reklam? E shohim pak bashkërisht një herë dhe komentojmë. Është një djalë i vogël që po luan si të gjithë bashkëmoshatarët e vet me lojrat PlayStation apo çfarë të lojrat online. Dhe vjen mamaja e vet që me zor ja merr atë vëmendjen dhe i thot bëu gati sepse do të shkojmë në piknik. Dhe nga kjo fjalë djali i vogël tronditet. Ka një reagim të frikshëm sepse nuk largohet dot nga ekrani i lojrave të ti. Dhe i thot piknik, po si do dalun nga dhoma ime? Si do dalun, si do lë lojrat e mia që janë kaq të rëndësishme? Dhe mamaja, në vend që t'i jap djalit mesazhin që shiko, bir, hajde të luash pak jashtë, thirr shokët e tu dhe të shkojmë bashkë në piknik, mund të luash atje me top, mund të luash volleyball, dhe të marrim pak ajër të pastër të gjithë dhe të shlodhësh sytë nga lojrat sepse ngele mbyllur brenda. Por jo, mamaja është dakord me këtë mënyrë jetese të djalit saj. Ajo e mbështet dhe i thot që vazhdo lojrat në piknik. E imaginoni dot, do të thënë, të shkoj familja për piknik, mamaja, babai, të rinë aty dhe djali tyre që nuk ja varë fara atyre, nuk përfshihet në lojrat e tyre, sepse ka lojrat e ti që i ka marrë nga shtëpia, nga dhoma shtëpisë ti, që mund t'i përdorë më në fund edhe në një piknik, sepse Alt Telecom kanë nxjerrë këtë pajisjen që e merr internetin kudo me vete. Dhe në këtë momentin, djali i vogël kënaqet dhe më në fund me sa duket bie dakord që të shkoj në piknik, sepse do të vazhdoj të bëjt një të njës si që ka bërë në dhomën e ti, të luaj lojrat e veta. Alt Telecom, këtu është munduar të jetë të bëj një reklam që i përshtatet realitetit ku ne jetojmë sot, dhe nuk e di nëse e ka bërë me dashje apo pa dashje, për mua kam bërë gabim sepse, si që thash, kompanit duhet vendosin shpesh disa mesazhe të rëndësishme për disa vlera njerëzore që mbështesin. Dhe nëse do të ishte i ndershëm Alt Telecom, do të thoshte që lojrat mund t'i kesh gjithmonë me vete, por pikniku
koha me familjen është më rëndësishme apo ku diun. Reklama mund bëj më mirë nëse do të merrej një person më i rritur që të kishte një profesion, si për shembull shkrimtar apo blogger apo gazetar apo fotograf, që i linë nevoje që përveç punës në zyrë apo punës në shtëpi të punoj edhe në një ambient të jashtëm diku larg për të marrë inspirim për punën e ti, por jo kështu me fëmijë sepse jepet mesazhi i gabuar. Thash edhe një herë, gjëja më e tmerrshme është që të rritet një brez i ri që mendjen e ka vetëm tek lojrat, të heqë dorë nga përqafimi i natyrës dhe e vetmja e gjë që i nxjerr ata nga shtëpia është të marr lojrat në vetë dhe të vazhdoj lojën me ekranin e kompjuterit jashtë shtëpisë. Ok, kjo ishte video e sotme, mund të komentoni dhe ju mendimin tuaj për këtë reklam poshtë dhe na sugjeroni se çfarë analize reklame doni që të bëjmë në vazhdim. Faleminderit që më ndoqët, mirupafshim.